Valigjet i ka me vete, por ndonë se gjendet në aeroportin e Gjakovës, Barda Berisha nuk ka për të fluturuar nga këtu për në ndonjë shtet tjetër. Kjo nën e re bashkë me familjen e saj dhe tetë të tjera u solën këtu për të shfëtuar nga përmbytjet e ditëve të fundit, pas daljes nga shtratit të lumit në Brekoc. Ujë i rëmbyeshëm u mori gjithçka patën në shtëpitë e tyre. Unë s'kum pa shkur trup ku me nejt me qik. Unë e veç këta që na ka një but, barën dit na e na duf me shku të kunate se s'kum pa të ku me nejt nesri, të duf me i diçka me pastru që aty. 52 banorët e lagjës Shot Galica u solën këtu në mbrëmjën e së premtës nga pjestarët e forcës së sigurisë së Kosovës, të cilët edhe tashti po kujdesen për ta. Për këtë, jam falëndërues këta qytetarë që janë pjestarë të komuniteteve Rom, Ashkalinj e Egjiptian. Faleminderit për tyrme që përna një mojnë, si në orë, përna qynë, smin me ungrë, me pi, paq, po. Por kjo nuk është hera e parë që këta kanë problem të tillë, andaj kërkojnë të bëhet zgjidhje afatgjate. Pas, me na lemu do kush diçka, për shkak se me na i ujë më mrena, për shkak kishim jetu që aty. A se na merë ujë apë që tu, që ashtu që kur na ka morë, s'kisha nejtë më që aty. Por komuna e Gjakovës ende nuk ka ndonjë plan se çfarë do të bëj me këta banor sa po situata të kthehet në normalitet. Që do të formohet një komision i ri dhe do të shikohet më tepër se si do të bëhet sistemimi i tyre ose në ndonjë banie sociale, banie pagesat e qeros, sepse aktualisht gjendja si shihet është emergjente. Komunat e cilin përfaqëson kjo e fundit në bashkëpunim me FSK-n tashmë ka siguruar ushqim, veshmbathje si dhe mjete antipandemike për këto familje.